Quem durata lasso de um pianista? Uniam zia beleira de um saxofonista. E da uniam shumë I knaqju që do marr pjesë në këtë koncert, në këtë eveniment ku dhe Luljeta ka bërë ekspozitën e saj, edhe ne do bëjmë pjesën tonë me vepra të muzikës klasike dhe moderne për saksofon dhe piano dhe dhurata Ky eveniment që është organizuar kaq bukur, edhe me temën që Europa toka e artistëve, dhe këtu në atrium në transmeton një bashkim kulturor të popujve. Sepse edhe nga lëvizja popujt lëvizin të gjithë francez, shqiptar, italian, gjerman lëvizin në mënyrë në tokë. Toka është e përbashkët për të gjithë, kështu që dhe arti është forma më e bukur për të shprehur atë bashkimin e popujve, që të gjithë së bashku të gëzojnë atë gjunë e përbashkët që është muzika, arti apo piktura dhe skulptura në njëjtën kohë. Më pëlqen shumë sepse më pëlqen poezia, më pëlqen të gjitha artet e romanticizmit francez dhe ndjek më si të veçantë sa herë vjen në Francë. Kam qenë disa herë në Paris, Chateauroux, por Franca është vërtet tokë e ëmbël.